Hajder Hoxha nga Gjakova, ka 15 vite që merret me krijimin e modeleve të vjetra, duke krijuar të reja shumë unike. Ajo pu krijon një pelerin vjeshte duke përdorur tendene të vjetra, të cilat i ka ruajtur nga qeizi në nësësaj. Për të frymëzimi vjen natyrshëm nga gjërat e vjetra në shtëpi, të cilat i përzihen me ide të reja duke krijuar modele unike. Ja këtu e qep një pelerin që është vjeshtas, vishet më lehtë, edhe jam të kombinu materialin shtof, është shtof i vjetër që është përdorur edhe për palto, me antenet e vjetra që i kom pas. A ke përzi paka shumë atë tradicionalin me modern? Po më nona gjithë mi përzi që me smi hupa dhe tradicionalin, po mi kombinu me modern që më mujtë më kombinu edhe kote sëtme. Ka modele që dalin shumë bukur, ka unike që dalin. Ka shumë vite që mira me to, kryesisht 10-15 vjetë që ma intenziv, mira me veshje. Kam fillu, kërëm pojnë ma e re, me kip në dorë, gjana, dikur, kom sot dhe maqinën edhe. I baj ko pas kohë. Kur ki ide, ose i ki edhe materialet të gatshme, vetë jo lind ideja, edhe ato më nushmi shfrytzu. Gjdo dit, lidh njana me tjetërën, lidh stina, lidh ndo një event, edhe non stop më nushme pas ide. Nga inspiro është zakonisht? Inspiro me gjana që kam në shpe, normal, edhe kur dal më pëlqejnë qysh vishën, i marrë dhe ide qysh vishën vajzat e reja, ose natë moshës tonë, ose nanat e gjyshet, që mi kombinu të vjetrën me të reja. Del kombinimi bukur. Ka ndë një teknikë të veçanë që përdoa në veshjet e tua? Jo, teknikë të veçanë s'ka, vetëm ndoshta ideja ndryshën, materiali, ose këto të vjetra që i kemi pak sa matë të rujtë në gjysheve, ku ta dihëm, qysh mundën më kombinu njëna me tjetër. Edhe kretë i kam të rujtë në prejsoj, dhe më thoni ka pas qezit vetë dhe tonat që i ka rujtë shumë mirë. Edhe që sot nuk mënohë që i kanë 40 ose 50 vjetë që aqë mirë jënë të rujtëne, edhe që ato i shfrytëzoj tash. Dhe më thoni vetëm që mi ka rujtë edhe mi ka selektu, për shka mundën më përdorë, që ato i përdori vazhdimisht. Prindrit edhe gjyshrit jenë marrë me të shumë, kanë punu dhe kanë jetu prej saj, edhe pse mos t'arrujmë edhe ta trashëgojmë. Si pas saj, nuk ka rëndësi ngjyra, por vetëm modele. Puna e saj përfshin edhe aksesorë si brosha, të cilat janë shumë të kërkuara dhe shpesh të kombinuara me elemente tradicionale. Në Prishtinë ajo gjenë shumicën e modeleve të saj, dhe qmimet e krijimeve të saj shkojnë deri në 50 euro. Nuk e mënoj kështu që ngjyrat mujnë me ndiku ndishka kryesorja, modelin ju me ndu, edhe kështu nëse ka material të njëjtë ose që përshtatet me stinën, po zëmë të ashemin vjeshtë, edhe kombinuar. S'ka lidhje në gjyra, por mu nuk ka lidhje në gjyra, mund t'i shkoj gjithkujt. Unë mëndaj që në gjyrat jam për gjithkan, në gjyrat e jetës, pëse jo. Ku e gjenë modelin? Në Gjakov, apo dikun tjetër në një vend tjetër? Ka edhe në Gjakov, po zakonisht Prishtina është me e hapt në këto gjana që muj më shumë me marë. Qmimet nuk i kam edhe shumë që trejta, nuk muj me thonë veçanti një qmim, pra fërsisht 40-50 është një pelerin ose më lirë varet nga materiali që përdoret. Po, klientet i kam tashme klientet e mija, nuk o që ka klientel shumë të madhe. Ndoshta vazhdimisht shkon në shtohet ka pak, por i kam konstant klientet. Gruaja nga Gjakova synon të krijojë aksesor unik që nuk gjenden askund tjetër, duke i dhënë një prekje të veçantë kërkesave të klientëve, për diçka të veçantë dhe tradicionale. Punoj edhe me aksesor që gjitha këto lidhen edhe me artin. Për shembull, piktura, çepja, rrobat, aksesorët këtë janë të ndërlidhura njëna me tjetërën. Më të në qysh jam të kjevë, diçka më bjenë mandë që diçka mundet mjë përshtatë kësaj, dalë në aksesorë, i kam të selektu në tri pjesë të dhomë që mujë më kombinu. Edhe
ose si kur jam tu punu aksesorë, më vjen mend që mundet mi shku një veshje dal e krijoj, atëherë se nuk kumuj vesh mi vizatu edhe mi kriju ma vonë, dal me një herë kryj, mes më hup ideja. Përdorë aksesorë dhe në veshjet dhe tua, do më thërmë prej aksesorëve me kriju diçka të veçantë në veshjet tua? Për qef, po, por nuk kam edhe ko. Varen, broshat janë modë, broshat me roazat të kriju me, ose zinxhirë të kapën, po, me kërkes klientit normal që dhe përdorët. Në varet është edhe kërkesa e klientit, se shkaj më shumë me porosi mi punu. Jo kështu vetë me kriju edhe milion të gashme, se më shumë shkaj të ju përshtat klientit stilit ose kërkesës. Nëse aksesor ka pa fund, krijon gjithkush dhe ka me ble pa fund, gjithë dhe qënë ki aksesor. Më në nga më kohën vetëm ja. Edhe mësë mi përsëri që ka modele shumë, pëse mësë mi pas dikush vëq një. Zakonisht jam qashtut. Vetëm nëse janë këto me perla që botë vetëm një varga, nuk është model, është thjesht një vargë i perlave që më banë gjithkush.